Korsikanga e zogut verës. Ti vallëzon në vlerim të trillit, ngjashtu a kjo gjuha jonë shqiptare. Fol Shqip, Albafon. Gjenerata e 4 studentëve, Gustivari me 750 student. Haxhilerët kanë përmbyllur vizitën e tyre në Mekë për të vijuar në Medine. Sërish vjedhje në qerdhet e Gustivarit. Zgjedhjet presidenciale në Maqedoni, kush janë kandidatët? Ky është edicioni i lajmeve në TV2. Me ju në studio, jeton Aliji. Teleshikues të nderuar, përshëndetje dhe mirëmbrëma. Mirë se vini në këtë edicion të lajmeve këtu në studion e TV2. Së bashku sapo i ndoqëm disa nga ndodhi që shënuan këtë ditë. Këto dhe informacione tjera do të ndjekim menjëherë pas një bloku të shkurtër marketingu. Kthehemi menjëherë. Forsi ambli, flat i erës, që lëmon gjitë e trandofilit. Ngjashtu a kjo gjuha jonë shqiptare. Fol Shqip, Albafon. Shqiptores tuaj të dashur, ku keni bler tërë kohën pemë dhe perimet të freskëta, dhe gjithmonë keni mbetur të kënaqur. Filloi me punë, diskonti Drexza. Drexza, për qytetarët një market i veçantë, ku mund të furnizohen me produktet e lloj-llojshme ushqimore dhe higjienike, me çmime më të ulta në rajon. Asortimenti i gjithë produkteve, shërbimi i jashtëzakonshëm, lehtë dhe mos u mërzit për ngarkimi. Këtu është personeli gjithmonë i përgatitur të ndihmojë deri tek vetura juaj. Mos harroni këtë derisa jeni të gjallë. Diskonti Drexza, tregtimin tuaj e bën kënaqësi, asnjëherë lodhje. Telefoni për informata 070 55 64 64. Lokacioni ngrit, Transhitores Drexza, përballë mullurit të vjetër, tani edhe më e madhe dhe më e lezetshme. Diskonti Drexza. Provoni. Gjithnjë në rritje është numri i studentëve që vijnë nga qytetet e tjera në Gostivar. Rreth 10% e numrit të përgjithshëm të studentëve që ndjekin studimet në Fakultetin e Teknologjisë Ushqimore dhe të Ushqyerit në Universitetin Fon si dhe në Universitetin Ndërkombëtar të Strugës janë banorë të qyteteve të tjera të Maqedonisë. Por ka dhe studentë që janë nga shtetet fqinje siç është Shqipëria dhe Kosova. Numri i përgjithshëm i studentëve jashtë Gostivarit është rreth 80, kurse ajo çka është më interesante është se këtë vit vërehet rritja më e madhe e studentëve nga jashtë. Në 3 universitetet që tashmë veprimtarin e kanë shtrirë edhe në qytetin e Gostivarit, aktualisht studiojnë rreth 750 student. Kohëve të fundit gjithnjë në rritje është numri studentëve që vinë nga qytetet e tjera. Rreth 10% e numrit të përgjithshëm të studentëve që ndjekin studimet në Fakultetin e Teknologjisë Ushqimore dhe të Ushqyerit, Universitetin Fon dhe Universitetin Ndërkombëtar të Strugës, janë banorë të qyteteve të tjera të Maqedonisë, por ka edhe studentë nga shtetet fqinje siç janë Shqipëria dhe Kosova.
Nga ky vit akademik në 3 universitetet që funksionojnë në Gostivar, ka filluar edhe cikli studimeve për master, gjë që ka ndikuar në rritjen e numrit të studentëve që vinë edhe prej jashtë Gostivarit. Dekani i Fakultetit të Teknologjisë Ushqimore dhe të Ushqyerit, që funksionon në suazat të Universitetit të Tetovës, Hazir Pollozhani, vëren që sidomos si vjet ky numër ka shënuar rritje pozitive. Për herë të parë, mund të them se mund të konsiderohet si një begati e këtij fakulteti, për arsye se sikur më parë ka një diversitet ose larëmani të studentëve. Këtë vit, për fat mirë, ka prej Struge, prej Dibre, prej Shkupi, prej Kosove, prej Kërçove, edhe kështu me radhë. Në 3 gjeneratat që janë në vime si për të studimeve në Fakultetin e Teknologjisë Ushqimore dhe të Ushqyerit në Gostivar, nga që konfirmoj se numri studentëve aktualisht është rreth 170 dhe prej tyre mbi 20 janë banorë të qyteteve tjera përreth Gostivarit. Edhe përgjegjësi i Universitetit Fornë Gostivarit, Zecilia Idrizi, thotë se numri studentëve nga jashtë nga viti në vit shënon rritje, me thekse veçantë studentët që vinë nga Kurçova, Dibra, por edhe nga Tetova. Në Universitetin Fornë, si vjet, por edhe çdo vjet ne kemi student nga Dibra, kemi nga fshatrat e Rekës, kemi student nga Kërçova që vinë këtu tek ne, dhe nga Tetova nuk kam çka flas, për arsye se kemi nga komuna e Bugovinës, kemi përsëri mendoj student shumë, dhe nga komuna e Tetovës. Do të thotë se ne kemi student nga gjitha komunat këtu në rajon ku veprojmë. Në Universitetin Ndërkombëtar të Strugës Njësja në Gostivar, numri studentëve nga viti i parë deri në vitin e tretë është rreth 220. Mbi 10 nga ata janë studentë që vinë nga Tetova dhe qytetet tjera të Maqedonisë, kurse 1 nga ata është edhe nga Kosova. Ishte viti 2009 kur qyteti i Gostivarit fitoi veprimtarinë universitare. Në vitin akademik 2009-2010 filloi të funksionuari Universiteti Fornë. Një vit më vonë në qytetin e Gostivarit filluan të funksionuari edhe Fakulteti i Teknologjisë Ushqimore dhe të Ushqyerit të Universitetit Shtetëror të Tetovës, si dhe Universiteti Ndërkombëtar i Strugës. Muftui i Gostivarit Hafez Shaqir Efendi Fetau nëpërmjet linjës telefonike nga Arabia Saudite njoftoi se haxhilerët e rinj që udhëtuan si vjet për të kryer kushtin e 5 islam kanë përmbyllur vizitën e tyre në Mekë për të vijuar më tej në Medinë në javën e fundit të tyre në haxh. Fetau njoftoi se të gjithë haxhilerët janë shëndoshë mirë dhe se brenda javës pritet që të kthehen në vendlindje. Të ndjekim deklaratën e tij të dhënë nëpërmjet linjës telefonike. Në Medinë, respektivisht në Arabinë
shka do të fitoj shpërblime nga Allahu fuqi plot. Edhe një herë nga Medineja e shëndritshme, pra Medineja Munevvere, nga xhamia e pejgamberit alayhis salam, njoftoj të gjithë besimtarët, e në veçanti familjet e haxhilerëve që janë këtu në vendet e shenjta, se të gjithë haxhilerët janë mirë, me shëndet dhe me vetëdije të lartë po vazhdojnë të kryejnë të gjitha obligimet e parapara sipas agjendës të cilën e ka formuar grupi i udhëheqësve të Muftinisë së Bashkisë Fetare Islame të Gostivarit. Andaj edhe një herë përshëndetje të sinqerta në emër të ekipit udhëheqës, në emrin tim personal, në emër të gjithë haxhive, përshëndetje të gjithë besimtarët në vendligje me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kryetari i Komunës së Gostivarit Nevzat Bejta takoi realizim me arsimtarët dhe profesorët e angazhuar me kontrata në kohë të caktuar në shkollat fillore dhe të mesme në Gostivar, nga të cilët ai kërkoi përkushtim dhe punë më të madhe gjatë procesit mësimdhënës. Mesazhi se duhet dashuri, përkushtim dhe punë e madhe në shkollat ku janë të angazhuar, sepse ata punojnë me një kategori të ndjeshme siç janë fëmijët, ka qenë qëllimi i takimit mes kryetarit të Komunës së Gostivarit Nevzat Bejta dhe mësimdhënësve të angazhuar me kontratë me kohë të caktuar në shkollat fillore dhe të mesme të Komunës së Gostivarit. Premtuam se do të bëjmë reforma në arsim dhe këtë gjë jemi duke bërë. Me këto reforma besoj se do të kemi sukses. Ju keni fat që punoni në arsim, por keni edhe përgjegjësi të madhe sepse punoni me të ardhmen e qytetit tonë. Do të dalë edhe në vëzhgim pedagogjik në të gjitha shkollat, por nuk ka nevojë për frikë dhe panik. Nëse punën e bëni me dëshirë dhe dashuri, nëse realizoni programin, atëherë do të keni sukses. Nëse ju do të silleni me dashuri ndaj fëmijëve, atëherë do të kemi gjeneratat e edukuara, tha para mësimdhënësve kryetari Nevzat Bejta. Të pranishëm krahas kryetarit Bejta ishin edhe shefi i kabinetit të kryetarit Bashkim Hasani, udhëheqësi i sektorit të arsimit Qeramedin Selimi, si dhe drejtorët e të gjithë shkollave fillore dhe të mesme të Gostivarit. Në fillim të mandatit në fund të vitit të kaluar shkollor, kryetari Bejta i vizitoi të gjitha shkollat fillore dhe të mesme të qytetit. Tani një ndodhi nga kronika e zezë, nga çerdhja publike Pranvera, e cila ndodhet në rrugën Beliçica në Gostivar, gjatë ditës së diel është vjedhur një televizor. Kjo vjedhje është e dyta me radhë e ndodhur në këtë çerdhe. Në korrik të vitit të kaluar, nga zyrat administrative të këtij objekti u grabitën mjete të shumta teknike. Një vjedhje tjetër ka ndodhur në çerdhen publike Pranvera që ndodhet në rrugën Beliçica në Gostivar. Rasti ka ndodhur gjatë ditës së diel kur çerdhja ka qenë mbyllur. Nga policia e Gostivarit njoftuan se gjatë intervalit kohor prej orës 9 të mëngjesit deri në orën 18:30 persona të panjohur kanë hapur njërën nga drejtarët e objektit, pas çka kanë hyrë brenda dhe nga salla e çerdhës kanë grabitur një televizor. Dëmi i shkaktuar material llogaritet në 14.000 denar. Kjo vjedhje është e dyta me radhë e ndodhur në këtë çerdhe. Në korrik të vitit të kaluar, nga zyrat administrative të objektit u grabitën mjete të shumta teknike, konkretisht 2 monitor kompjuterash, 2 tastatura, 2 mause, vull, 4 dëgjuese, fotoaparat, si dhe disa elemente të tjera. Rastet e vjedhjeve viteve të fundit kanë përfshirë edhe institucionet arsimore, me theks të veçantë objektet shkollore në përfshatra, kurse objektivi i grabitësve, si zakonisht, janë mjete teknike. Shkolla e fshatit Qajl feston 13 vjetorin e pavarësimit të saj. Interpretimi i himnit kombëtar nga nxënësit e kësaj shkolle ka shënuar fillimin e manifestimit mbi përvjetorin e 13 të shkollës fillore të fshatit Qajl, vit ky kur shkolla e fshatit është pavarësuar nga shkolla qendrore e qytetit Goce Delçev. Në shkollën fillore të fshatit Qajl mësojnë prafërsisht 300 nxënës, nga klasa e parë deri në klasën e 9. Deri në vitin 2000 ka funksionuar si shkollë periferike, ndërsa më pas shndrohet në shkollë në vete duke mbajtur edhe emrin e vetë fshatit. Shkolla fillore Qajla në fshatin Qajlë të Gostivarit sot festoi 13 vjetorin e pavarësimit të saj, ku nga një shkollë periferike që ka funksionuar në kuadër të shkollës Goce Delçev është bërë shkollë qendrore. Me një program të begatshëm kulturor-artistik, nxënësit me poezit, recitalet dhe vjershat e tyre përcjellnin mesazhe mbi rëndësinë e gjuhës, traditës dhe kulturës tonë shqiptare. Ata duke u veshur me personalitetet e figurave më me zë të historisë tonë kombëtare, përcollën amanetin e tyre që me veprat e veta i dhan emër kohës.
Krahas karakterit kombëtar, programi përcjellte edhe mesazhe të tjera shoqërore, por mbi të gjitha ekologjike, si një domosdoshmëri e kohës ku fëmijët defiluan para të pranishmive me veshje të krijuara nga qese najloni, letra dhe materiale të tjera, të cilat shpesh i gjejmë të hedhura rrugëve. Drejtori Xhevairi Ashari tha se kjo ditë është me një rëndësi të veçantë për shkollën e fshatit Çajl, pikërisht për faktin se simbolizon ditën e pavarësimit të saj që ndodhi më 20 tetor të vitit 2000. Pra sot festojmë 13 vjetorin e pavarësisë shkollës sonë nga shkolla Goce Delçev, pra më 20 tetor të vitit 2000, shkolla jonë llogaritet si shkollë qendrore, sepse më parë ishte shkollë periferike. Andaj ne u munduam arsimtarët bashkë me nxënësit që të përgatisim një program modest që të shënojmë këtë ditë, edhe pse është fillimi i vitit shkollës. Përndryshe, shkolla fillore Çajla është themeluar nga viti 1983 dhe që atëherë ka luajtur një rol të madh në edukimin dhe arsimimin e tërë atyre gjeneratave që kanë kaluar në përdyert e kësaj vatre të dijes, ndërkohë që aktualisht aty mësojnë diku 200 nxënës. Pas përmbylljes së kuvendit zgjedhor, dega e RDK-s në Gostivar ka mbajtur mbledhjen e parë ku është zgjedhur kryesia e ngushtë e kësaj dege. Servet Jusufi është emëruar sekretar, Nehat Farizi nën kryetar për organizim të jashtëm, Zemrie Iliazi nën kryetare për pushtet lokal, Kurtish Salia nën kryetar për organizim të brendshëm, Abdil Idrizi nën kryetar për marrëdhënie me publikun, si dhe Ibrahim Hasani nën kryetar për menaxhim me resurset njerëzore. Kryetari i ri i degës së RDK-s në Gostivar, Vesel Mehmedi, mes tjera shteksoi se roli i sekretarit dhe nënkryetarëve do të jetë mjaft i rëndësishëm në marrjen e përgjegjësive dhe obligimeve në sforcimin e kapaciteteve humane dhe organizative të degës, me qëllim të përgatitjes sa më të mirë për sfidat e radhës kurdo qofshin ato. Në të njëjtën mbledhje u formuan edhe 5 komisione që do të kenë përgjegjësi të madhe në furnizimin, analizimin dhe implementimin e gjithë këtyre informatave në fusha të ndryshme specifike të veprimit politik të degës së RDK-s në Gostivar. Theks më të madh u vu formimit të forumit për orientim të politikanëve, që është krejtësisht diçka e re në veprimet politike të ndonjë dege lokale në regionin tonë në përgjithësi. Në kuadër të këtij forumi do të mblidhen ai ka më e mirë që posedon Gostivari, si kapacitet human që i adon të mirën Gostivarit në përgjithësi. Ky forum do të ketë përsipër përpilimin në një platforme të fuqishme që do të përfshitë gjitha sferat e jetës shoqërore dhe do të shërbejë si moto e zhvillimit të qytetit të Gostivarit në kuadër të rinjalljes demokratike kombëtare, tha Mehmedi. Në këtë takim është rënë dakord që dega e RDK-s në Gostivar të jetë një kampanje e përhershme dhe të bëjë maksimumin për të ndjekur çdo anomali që do të paraqitet në territorin e kësaj komune. Në mbyllje të lajmeve lokale edhe një informacion që vjen nga Tetova. Një tetovari ka shkaktuar çarje në kokë një bashkëfshatari të tij. Bëhet fjalë për 63 vjeçarin me inicialet MG nga fshati Selc, ku në vendin e quajtur Çezma për shkak të raporteve të pasgjidhura pronësore me 65 vjeçarin me iniciale IG, në një moment ka kulmuar me faktin kur MG ka marrë gurin dhe i ka shkaktuar lëndime në fytyrë bashkëfshatarit të tij. Zgjedhjet presidenciale në Maqedoni, kush janë kandidatët? Në Bruksel u bisedua për zgjedhjet lokale në Kosovë. Pakistan, 5 të vdekur nga sulmi në tren. 5 muaj para zgjedhjeve presidenciale në Maqedoni, partitë janë para betejës për të siguruar një mandat 5 vjeçar në vilën Vodno. Megjithëse asnjë nga partitë politike nuk vjen me emra të veçantë, shumica prej tyre kanë paraqitur emrin e tyre si rufe nga qielli në garën presidenciale. Të ndjekim bllokun e lajmeve nga Maqedonia. Afron gara presidenciale nga VMRO DPMNE, ende nuk mund të merret informacion nëse presidenti Ivanov do të fitojë mundësinë për një mandat tjetër 5 vjeçar. Në mungesë të informacionit mes emrave të përfolur janë përfshirë ministri aktual i financave Zoran Stavrevski, ish diplomati Srdjan Kerim dhe profesori Jove Kekenovski. Situata është e ngjashme edhe në LSDM në opozitare. Partia tani më ka filluar konsultimet me partnerët e koalicionit rreth kandidatëve për zgjedhjet presidenciale, por emrat e veçantë HPRH nuk janë zbuluar. Jo zyrtarisht në lojë hyn ish guvernatori i Bankës Popullore Petar Goshev dhe profesori Stevo Pendarovski. Ndërkohë, në bllokun shqiptar mbretëron heshtje. Në BDI,
ende nuk zbulojnë kandidatin e tyre, ndërsa nuk dihet nëse PDSH-ja do të del me kandidat të vetin. Në lojë hyn edhe analisti shqiptar Mersel Bilali, që sipas Pres 24, me mbështetjen në rrjetet sociale dhe raportet e mira me bloqet politike maqedonase, mund të jetë kandidati i opozitës. Zgjedhjet presidenciale do të mbahen në mars të vitit të ardhshëm. Kuvendi ka konstatuar sot dorëheqjen e kreut të KSZ-s Boris Kondarko. Dorëheqja u votua në seancën e 74 duke i hapur rrugën e mërimit të ri me propozim të LSDM-s. Kondarko dorëzoi të premten pranë kuvendit dorëheqjen nga detyra e kryetarit të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, duke shpjeguar me arsyet personale. Por në fakt janë përplasjen me organet e pushtetit lidhur me pastrimin e listës së zgjedhësve, arsyeja e dorëheqjes. Opozita maqedonase duhet të propozojë deri nesër emrin e ri që do të zëvendësojë Kondarkon. Pushteti akuzoi ndërkohë se dorëheqja e Kondarkos ka si qëllim bllokimin e zgjedhjeve të parakohshme eventuale. Gazetari i gazetës Nova Makedonia, Tomislav Kezharovski, sot u dënua me 4 vjet e 6 muaj burg në procesin e mbajtur gjyqësor të njohur si likuidimi. Kezharovski u akuzua se në mënyrë të paligjshme ka dhënë informacione mbi dëshmitarin e mbrojtur. Në këtë proces gjyqësor u dënuan edhe 4 persona të tjerë të përfshirë në këtë proces gjyqësor. Të dënuarit e tjerë janë avokat, gjykatës, prokuror dhe biznesmen, të cilët ngarkohen edhe me keqpërdorim të pozitës, marrje të mitës, ndërmjetësim të paligjshëm dhe armbajtje pa leje. Tomislav Kezharovski akuzohet se ka zbuluar identitetin e dëshmitarit të mbrojtur në procesin gjyqësor, që ka të bëjë me një vrasje të dyfisht në afërsi të Velesit në vitin 2008. Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë ka kërkuar sot nga Komisioni për Parandalimin e Korrupsionit të ngrejë nismën për procedurë hetimi ndaj ministres së Brendshme Gordana Jankulovska. Arsyeja për këtë kërkesë është pretendimi i LSDM-s për mosplotësimin e deklaratës së pasurisë me pronën e re që Jankulovska ka fituar vitet e fundit. LSDM-s i është drejtuar edhe Ministrisë së Punëve të Brendshme, duke i kërkuar të kallëzojë ministren për shkak se nuk ka ndryshuar në kartën e identitetit adresën e vendbanimit. Në deklaratën e pasurisë së ministres ekzistojnë dallime në mes pasurisë së paraqitur nga ajo dhe deklaratës së paraqitur nga bashkëshorti. Kjo do thotë se ministria nuk ka vepruar sipas dispozitave të ligjit për parandalimin e korrupsionit, ka denoncuar Shilegov nga LSDM. Në raportin e progresit të Komisionit Evropian apostrofohet si shqetësuese edhe rritja e borxhit publik në Maqedoni. Maqedonia shënon përparim sa i përket ndërtimit të kapaciteteve ligjore për të konkuruar në tregun evropian, por lë për të dëshiruar cilësia e prodhimeve, theksohet në raportin e progresit të Komisionit Evropian. Në raport, gjithashtu, apostrofohet si shqetësuese edhe rritja e borxhit, ndërkohë që si pozitive është shënuar ruajtja e stabilitetit në planin makroekonomik. Nesër në Maqedoni pritet të mbajë mot me diell. Temperatura e mëngjesit do të lëvizë prej 6 deri në 10, ndërsa ajo e ditës prej 12 deri në 27 gradë. Moti i ngjajshëm do të mbajë edhe në Gostivar dhe Tetov, ndërsa temperatura e ditës do të arrijë deri më 24 gradë Celsius. Të shikues të nderuar, parashikimi i motit ishte informacioni i fundit i përgatitur për këtë edicion lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe deri në edicionin e radhës, mirupafshim.
si ushtima e një tërmetit. Ngjashtu a kjo gjuha jon shqiptare. Fol Shqip, Alvafon.